Përfshin nga modelet që mund të aprofitoni me 50% ulje në optikën tonë. Syzja është e pajisur me fshirëzën dhe kutinë. Modeli mund të verifikohet lehtësisht mbi originalitetin e tij. Kodi i syzes. Pashtu dhe logimet në të dy anët e bistave. Kujdes nga kontakti me ujin e kripur të detit pasi oksidon pjesën e kornizës së syzes. Për të parësitur modelin në WhatsApp, mjafton të klikoni në linkun në më poshtëm.